Protesta opozitës Rama një çor begatuar prej 30 ditesh nga i njëjti guzhinier. Në lidhje me protestën e opozitës, në konferencën e ditës së sotme, kryeministri Edi Rama bëri të tjera komente në lidhje me protestën e opozitës së bashkuar, ku tha se është protestë partish për pushtet. Ai më tej tha se është një çor begatuar prej 30 ditesh nga i njëjti guzhinier, Sali Berisha. Të jemi të qartë, kjo është linja ndarse, me atë dheun apo pa atë dheun. Përsa i përket protestës, për çfarë proteste po flisni? Një non grata dhe një spiun që mbledhin militantët e tyre, mund ta bëjnë sa herë të duan, por kjo nuk ka lidhje me popullin. Është protest partish për pushtet, për të prishur dhe për të marrë, me të vetmi rezultat, ku hodhën ca boj, ku punëtorët e pastruan gjatë natës, se ata bëjnë pis dhe ne pastrojmë. Është një çorp që e kemi parë prej 30 vjetësh që e gatuan i njëjti guzhinier, një non grata. Më vjen keq për ata që u shkojnë mbrapa, atyre që paguën për të bërë keq në këtë vend, ka thënë Rama.